Militantët libanez të Hezbollahut ndërmorën sulme kundër trupave izraelite të vendosura në zonat pranë kufirit dhe ndaj një fshati aty pranë. Izraeli u kundërpërgjigj këtyre sulmeve ndërsa paqëruajtës të OKB-s paralajmëruan se përleshjet kufitare po përshkallëzoheshin. Shkëmbimet e zjarrit përgjatë kufirit të Izraelit me Libanin gjatë javës së kaluar kanë ngritur shqetësime se luftimet e militantëve të Hamasit në Gaza mund të përshkallëzohen në një konflikt më të gjerë. Sulmi i Hezbollahut në një komunitet bujqësor pranë vijës kufitare lat vrarë një person dhe plagosi tre të tjerë. Hezbollahu njoftoi se kishte qelluar me raketa kazermat ushtarake në hanitat e Izraelit. Ushtria izraelite në shenjë hakmarrje e kreu sulme në Liban dhe ndaloi qasjen e publikut në një perimetër prej 4 kilometrash nga kufiri libanez. Raketat shënjestruan edhe selinë e forcave paqëruajtëse të Kombeve të Bashkuara UNIFIL në Libanin jugor, por nuk ishte të lënduar. Ministri izraelit i mbrojtjes një deklaratë se Izraeli nuk ka interes të bëjë luftë në frontin e tij verior dhe se nëse Hezbollahu përmbahet, atëherë Izraeli do të mbajë situatën përgjatë kufirit të pandryshuar. Grupi libanez Hezbollahu është prerë i gatshëm të luftojë kundër Izraelit dhe se nuk do të ndikohet nga thirrjet e shteteve arabe dhe fuqive të huaja që të qëndrojnë më njanë.